Porti i Durrësit dhe më i madhi në vend, po kalon sot një tjetër ditë të suksesshme, përsa i përket përpunimit të mallrave. Katër anije me grur dhe katër të tjera me çimento do të shkarkohen gjatë orëve në vazhdim në portin e Durrësit. Në dy terminalet e përpunimit të anijeve tregtare, po vjon shkarkimi 5 anijeve me rreth 18.000 ton mallra të ndryshëm. Në dy prej tyre po përpunohen 8.183 ton grur gjithsej, ndërsa në tre të tjera përkatësisht 4.000 ton çimento, 3.521 ton superfosfat, 2.214 ton makineri të ndryshme. Ndërkaq, mësohet se gjatë orëve në vazhdim në portin më të madh të vendit, pritet të ankorohen dy anije me 9.000 ton grur, dy anije me 6.840 ton çimento dhe një anije tjetër me 223 kontenier. Gjatë periudhës janar-korik të vitit 2020, në terminalin e kontenierve të portit më të madh të vendit, janë përpunuar 96 anije të specializuara. Për referuar të dhënave statistikore të 7 mujorit, mësohet se gjatë periudhës janar-korik të këtij viti janë përpunuar 825.000 ton mallra gjithsej. Në çdo anije gjatë periudhës janar-korik janë përpunuar mesatarisht 593 njësi me kontenier. Numri më i madh i kontenierve të import-eksportit gjithsej është përpunuar nga anija Alinda, ndërsa numri i anijeve me mbi 1.000 ton njësi kontenierësh gjatë periudhës janar-korik arrin në 15 gjithsej.